Mirë, do të kalojmë një tjetër bisedë politike, do të diskutojmë fakt me ish presidentin Bujar Nishani, cilin e kemi në lidhje të drejtë për drejtë me Skype. President Nishani, mirëmëngjes, po ju drejtohem me këtë titull honorifik. Ju falenderoj që gjetët kohën edhe për emisionin 7 pa 5. Mirëmëngjes, ju falenderoj për ftesën dhe kënaqësi. Ju jeni një zë i përhershëm, po them në thonjë zanë, Partinë Demokratike, dhe në momente të vështira si ky aktuali, do doja të dija opinionin tuaj për këtë përballje që po ndodh mes liderit historik të cilësuar si të tillë, zotit Berisha, dhe kreut aktual Ulzim Basha, për cilin ju keni patur kritikat të vazhdueshme. Ndoshta ka patur ndoshta përmirësim të marrëdhënieve, gjithmonë keni vënë pa, keni evidentuar problematika që kanë dalë në sipërfaqe. Gjithsesi, pyetja ime ka të bëjë më shumë me aksionin politik të ndërmarr nga ish kryeministri. E mbështesni ju një lëvizje të tillë brenda partisë, duke patur parasysh impaktin që mund të shkaktojë mbi forcën politike? Shiko, në pamje të parë, kjo duket sikur është një përballje personale, një raport personal midis zotit Berisha dhe zotit Basha. Në fakt, në formë ashtu është, por për mua ka shumë më tepër rëndësi dimensioni i situatës me cilën janë zhvillimet më të fundit politike në Partinë Demokratike. Pasi i gjykoj që zhvillimet politike të sotme në Partinë Demokratike e kalojnë cakun e interesit strikt partiak. Janë çështje të cilat mbivendosen në kuptimin e mirë fjalës për nga rezultate i pritshëm me interesin publik, me interesin shoqëror, dhe do mundohem ta shpjegoj shkurt pse. Pavarësisht arsyes, momentit në cilin zoti Berisha u çfaq në këtë pozicion politik të tij, për mua ka shumë rëndësi kauza me cilën zoti Berisha po argumenton qëndrimet e tij, sepse përputhet plotësisht me kauzën që unë personalisht dhe shumë e shumë kolegë të tjerë të mi, njëkohësisht me mua apo edhe përpara meje, kanë tentuar të injektojnë tek opinioni publik dhe tek Partia Demokratike. Shkurt e shkoqur besoj, bijem të gjithë dakord si shoqëri që ky vend prej disa vitesh ka mbetur me një stagnacion problematik. Stagnacion ekonomik, stagnacion zhvillimit më tej të institucioneve të shtetit, stagnacion dhe krizë sociale dhe krize thellë psikologjike. Njerëzit po ikin pafundësisht dhe projektimi i njerëzve është përtikur pafundësisht. Pra, kjo është panorama reale e një vendi i zhytur, jo vetëm në mos zhvillim dhe në kaos institucional, por edhe në humbje të madhe besimi dhe shpresë. Do thoni juve që lidhje ka tani Partia Demokratike me këtë situatë përgjithshme të vendit? Absolutisht ka, dhe ka lidhje shumë të fortë, për faktin sepse jemi brenda një sistemi politik, Joj. Dhe brenda sistemit politik, shoqëria ka mekanizma dhe saj për menaxhimin e jetës publike edhe për korrigjimet dhe ndryshimet kur gjërat nuk shkojnë mirë. Pra, nëse kemi këtë situatë në vend për shkak të një qeverisje, të një modeli qeverisës, neve duhet kishim të gatshëm mekanizma si shoqëri politik për ta ndryshuar situatën, dhe në rastin konkret është opozita politike që sot për sot paktën përfaqësohet nga Partia Demokratike. Në momentin që ky mekanizëm shkon drejt zhbërjes, drejt azgjësimit, drejt dobësimit dhe pamundësisë për ta përmbushur këtë mision që kanë në shoqëri, atëherë problemi nis që këtu. Dhe kauza kjo është, kauza është për Partinë Demokratike, për opozitën, për alternativën qeverisë. Në thejtë, besoni se është një kauzë e drejtë ajo e Berishës? Pa diskutim. Pa diskutim është një kauzë e drejtë. Tashun, pavarësisht momentit dhe arsyes për cilën u nis, kauza në vetvete është e jashtëzakonisht e rëndësishme, shkon për te raportit midis zotit Berisha dhe zotit Basha, nis tek Partia Demokratike, por i shërben interesit shoqëror. Nëse ne nuk do të kemi një parti demokratike shumë herë më të ndryshme nga që kishim në 8 vitet e shkuara, një parti demokratike e cila të ketë një performancë politike krejt të ndryshme, të ketë një qasje ndaj shoqërisë krejt të ndryshme, të ketë një mënyrë organizimi dhe funksionimi krejt të ndryshme, një parti demokratike në raport me atë çka e kërkojnë sfidat
e vitit 2025, ku do të jetë përballja Radës me qeverisjen e Zotit Rama, atëherë Partia Demokratike jo vetëm që se ka përmbushur misionin dhe dëshirën e atyre që janë pjesa përbërëse e Partisë Demokratike, por i ka borxhe, i ka hyrë në borxhe të mëdha edhe shoqërisë shqiptare se ka marrë përsipër përfaqësimin e alternativës qeverisë. Që Zoti Berisha me iniciativën e tij, së pari po krijon të zgjojë një ndjeshmëri të thellë brenda strukturave të Partisë Demokratike, se në fund fundit janë ata që kanë përgjegjësinë finale të organizatës për cilën ata e përbëjnë dhe e përfaqësojnë. Dhe natyrisht hapi parë nis tek largimi i leadershipit, sepse jo vetëm është përgjegjës për dështimet dhe për krijimin e një modeli tërësisht të dështuar, por është aktualisht edhe bllokuesi i vetëm dhe kryesor, le të themi, i këtyre proceseve të zhvillimit dhe modernizimit më tejshëm dhe ndryshimit të Partisë Demokratike. Presidenti Shani, mund të jetë një fatur e rëndë që mund t'i duhet Partisë Demokratike ta paguaj nga kjo përplasje e Zotit Berisha me Zotin Basha, kanë parasysh shpeshën historike që ka luajtur Zotit Berisha, por nga ana tjetër edhe historikun e pushtetit, po themi, që ka patur kryetari në detyrë një force politike. Gjoj, në situatë të papranushme, të dobët dhe shkatërrimtare, se që po përjeton sot Partia Demokratike nuk ka ku të shkojë më. Sot kemi mbritur fundin në konceptin e organizimit, funksionimit dhe forcës politike dhe elektorale të Partisë Demokratike. Kur Partia Demokratike dhe asnjë forcë tjetër e rëndësishme në këtë vend nuk ka pasur eksperiencën e të qëndruarit 3 mandate rresht në opozitë dhe të marrë rezultat elektoral më të dobët se sa ai kur doli për herë të parë në opozitë. Pra Partia Demokratike në 25 prill pati rezultatin elektoral më të dobët se sa 2013-a. Imaginoni ju se ku mund shkojë Partia Demokratike në 2025-ën. Pra, më e dobët dhe më e shkatruar se sa është sot dhe më e përçarë se sa është sot nuk ka për të qenë Partia Demokratike. Unë mendoj që ka nevojë për një shkundje të fortë. Është ajo filozofia e shkundjes së fortë për të hedhur poshtë gjithçka që është e kalbur dhe për të ngritur mbi bazamentin e saj që është antarësia. Sot bazamenti i Partisë Demokratike është antarësia. Nuk ka më as teza, nuk ka më as ideologji, nuk ka më as imazh, nuk ka më as besueshmëri. E vetmja që ka mbetur e shëndetshme tek Partia Demokratike është antarësia e saj. Tani mbi bazën e kësaj antarësie duhet të ringritur kjo shtëpi e madhe, që unë e quaj dhe perceptoj dhe dëshiroj ta shikoj si një shtëpi të madhe të lirisë, ku të përfshihen pa diskutim edhe grupime të ndryshme shoqërore që i bashkojnë parimet e lirisë, parimet e qytetarisë, parimet e trendit të Shqipërisë së vit të shekullit, ku sot dominon digitalizimi, dominon modernizimi, dominon dinamika e një shpejtësie të madhe. Sigo, sot të shoqëritë, qytetarët, idet, janë sprint. Në qovë se njeriu nuk sprinton në kuptimin politik edhe shoqëror të fjalës, është e pamundur të përgjigjet kohës. Kështu që Partia Demokratike kërkon, kjo nuk është retorik, Gjoj. Ajo që unë dhe shumë kolegët mi dhe besoj dhe Zoti Berisha sot po përçon dhe opinioni publik dhe duke nisur nga antarësia e Partisë Demokratike, është pasja e një qasje dhe një dinamizmi krejt tjetër të Partisë Demokratike. Kjo i shërben Partisë Demokratike, patjetër në konceptin e ngushtë partiak, por unë besoj plotësisht që i shërben dhe interesit publik. Sa do, shiko, edhe në rastin e pasjes një qeverie perfekte, që nuk ekziston, gjithmonë shoqëria ka nevojë për mekanizma garantues politik. Dhe kur këto mekanizma nuk ekzistojnë, edhe ajo që është perfekte fillon e degradon. Jo më në rastin kur Shqipëria ka një qeverisje të degraduar dhe problematike që duhet rrëzuar një orë më parë. Por nuk e rrëzon dot me këtë model që është, nuk e rrëzon dot me projektin e Zotit Basha, nuk e rrëzon dot me leadershipin e Zotit Basha. Kjo është provuar jo një herë, por 4 herë. Kështu që duhet ndryshimi i madh dhe Zoti Berisha po i shërben këtë ndryshim. Unë mendoj që është një Zoti Berisha ishte dhe mbetet aktori më i mundshëm për të realizuar iniciimin e këtij procesi që është sot jetik për Partinë Demokratike dhe i shërben interesit publik. Ka dhe një pjesë analistëve që mendojnë se ndoshta Berisha është paksa viktim e një sistemi që krijoi vetë, marr parasysh këtu mbështetjen në far forme apo në një tjetër që i dha Zotit Basha në kandidaturën e tij të parë për kreun e PD-s. Gjithashtu është folur shumë për hapjen e PD-s. Mbaj mend edhe një mbledhje ku ju ftuat mediat që të ishin pranishme gjatë debateve të ashura me Zotin Basha dhe asnjë media nuk pati mundësi të futej në brendësi për të ndjekur nga afër diskutimet, edhe pse kjo
për shumë gazetar mund të ishte shumë e rëndësishme. Çfarë ndodh me Partinë Demokratike? Ka krijuar ndoshta një sistem disi të mbyllur? Ky është problemi, absolutisht ky është problemi dhe jeni shumë i saktë në konstatimin tuaj. Shiko, ka një model qeverisje, ka dhe një model tjetër paralel me qeverisjen që duhet ishte ndryshe, që janë motamo, janë njësoj, janë një deja vu njëri tjetrit. Dhe në filozofi, këta kanë konsiderimin e qytetarit shqiptar si një qytetar të klasit dytë, duke e konsideruar shqiptarët si qytetar që nuk e meritojnë modernitetin, nuk e meritojnë standardin lartë demokracisë, nuk e meritojnë transparencën, nuk e meritojnë mirëqenien, nuk e meritojnë gazi dhe haren, nuk e meritojnë jetë normale. Dhe këtë ky është një koncept i tmerrshëm. Pavarësisht që mund ta mbartin dy njerëz që njëri thot jam piktor, tjetri thot kam studiuar në Perëndim, në mentalitetin e tyre, në kulturën e tyre, në ADN-n e tyre socio-psikologjike është e krejtë e kundërta. Pra ne nuk mund ta pranojmë sot shoqëria shqiptare, pavarësisht problemet më dha që kemi me standardet e kulturalizmit ton, me standardet e pikpamjeve tona sociale dhe civilizuese, pavarësisht kësaj, Shqipëria dhe shoqëria shqiptare ka pasur ndryshime të mëdha. Shikoj, sot aktive më kryesore është një gjeneratë që ndryshon shumë nga gjenerata e para 10 apo 15 apo 20 viteve. Kështu që unë jam i bindur që këto situata nuk do të pranohen, këto lloj konsideratash që vijnë nga njerëz që janë në procese vendimarrëse, por nuk janë të merituar për të qenë ato procese vendimarrëse në raport me kohën dhe me interesat e gjeneratave sot më aktive në Shqipëri, që do të bëhet e mundur ndryshimi i këtyre situatave. Pra ju keni të drejtë për këtë, sepse është kjo si filozofi, është ky si koncept i këtyre njerëzve. Dhe është i njëjtë midis tyre, në kohë që duhet ishte e ndryshme. Opozita dhe majoranca duhet të ndryshojnë në koncepte totalisht për sa i takon modeleve, modeleve të sjelljes shoqërore, modeleve të sjelljes politike, modeleve të sjelljes qeverisëse. Ndërkohë, një nga argumentet që mbështesin vendimin e Bashës për përjashtim përkohshëm nga grupi parlamentar të Berishës ka qenë edhe si thuash ndikimi amerikan. Sa e vështirë është të thuash jo amerikanëve kur mbeten partneri kryesor strategjik për Shqipërinë? Padyshim, Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk mund t'i thuash jo kur bëhet fjalë për partneritete që shkojnë në interesin kombëtar të Shqipërisë, për interesa të bashkëpunimit midis dy shteteve, dy vendeve dhe që bazohen tek parimet mbi të cilat neve besojmë tek Shtetet e Bashkuara të Amerikës, janë liria, demokracia dhe prosperiteti. Janë tre elemente për të cilat ne nuk mund t'i themi kurrë jo Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Por në rastin konkret un kam bindjen e plotë që është një tentativë dhe një tezë tërësisht spekulative nga ana e Zotit Basha, sepse Zoti Basha në të shkuarën e afërt i ka dalë në desh dhe është përplasur me qëndrimin e qeverisë së Shteteve të Bashkuara të Amerikës për kauza shumë herë më të mëdha që mund të konsiderohen realisht kauza që kanë minuar demokracinë e institucioneve shqiptare. Është kërkuar në mënyrë të përsëritur me forcë, madje edhe me paralajmërime për qëndrime të ashpra kundër Partisë Demokratike për të mos bojkotuar parlamentet dhe djegur mandatet, dhe Zoti Basha i ka injoruar këto kërkesa dhe këto paralajmërime të forta të qeverisë së Bashkuar të Amerikës. E njëjta gjë ka ndodhur edhe me bojkotimin e zgjedhjeve lokale, pra duke minuar demokracinë e brendshme, sepse e mohove përfaqësimin e gjysmës së popullatës në pushtetin lokal. Dhe në këtë rast ka mbajtur një qëndrim të egër anti-amerikan Zoti Basha dhe ka vendosur Partinë Demokratike në përplasje me këto qëndrime. Kështu që në këtë kontekst unë them që është një çështje e cila i takonte tërësisht jetës së brendshme politike të Partisë Demokratike. E di pse, Gjoj, shiko, unë kam eksperiencën qeveritare dhe eksperiencën presidenciale. Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe çdo vend tjetër e ndërtojnë partneritetin e tyre me institucionet. Qoftë Partia Demokratike në opozitë, qoftë Partia Demokratike në qeveri, marrëdhëniet e Shteteve të Bashkuara të Amerikës ndërtohen me institucione, me kryetarin e opozitës apo me kryeministrin e PD-s nëse do të ishte në pushtet. Dhe ai është Zoti Basha. Pra, raportet nuk kanë me Zotin Berisha. Zoti Berisha nuk është njeriu që merr vendime as në opozitë kur është Partia Demokratike dhe as në pushtet kur është Partia Demokratike. Është Zoti Basha. Kështu që çështja e raporteve që kanë aktualisht administrata amerikane me Zotin Berisha është një raport tërësisht personal dhe individual i administratës me Zotin Berisha dhe kjo është bërë evidente.
Partia Demokratike është shumë herë më e madhe se sa Zoti Berisha, shumë herë më e madhe se sa Zoti Basha. Të paktën sot minimalisht është Partia Demokratike përfaqëson 620.000 shqiptarë që e votuan dhe mbështeten atë vetëm në zgjedhjet e fundit. Kështu që të spekulosh me teza kaq të tilla, unë besoj që shkon për te edhe fyre që mund t'i bësh inteligjencës qytetarëve shqiptarë dhe shoqërisë. Prezidenti Shani, duke analizuar periudhën tuaj në presidencë, unë personalisht si gazetar, por dhe si jurist, ju kam vlerësuar për njësër vendimesh ku duhet ngrieshit ndërcinit e tyres për treguar unitetin kombëtar, një nga rastet ka qenë dekretimi një ministri për cilin ju shprehet edhe rezerva. Dhe bëj këtë pyetje për të dalë tek një tjetër çështje, pavarësisht ndodhive politike në Shqipëri, vendi është përpara sfidave të mëdha, siç është integrimi, nevoja për shtyrë përpara reformën drejtësie, shumë e shumë probleme të tjera. Është folur vazhdimisht për nevojën e një bashkëpunimi bipartizan. Gjithsesi ai duhet të jetë i sinqert sigurisht, por a është i mundur dhe a është i sugjerueshëm nga ana juaj? Në parim, nuk mund të konceptohet një shoqëri demokratike pa konsensusin për çështje madhore të interesit kombëtar, të interesit publik dhe të interesit shtetëror. Nuk ka diskutim. Partia Demokratike edhe në ditët më problematike të saj e ka ofruar konsensusin dhe bashkëpunimin. Por në situatën shqiptare, po të zbresim në real politik, ne kemi disa probleme. Për fatin e keq, 100% rasteve, jo 90%, 100% rasteve kur Partia Demokratike ka ofruar konsensusin e saj politik, është keq përdorur nga ana e majorancës, nga ana e Zotit Rama. Në të gjitha rastet, jo vetëm në rastin e reformës në drejtësi, edhe në rastin e reformës elektorale, edhe në rastet e tjera të diskutuar më parë që kanë bënë me interesa madhore. Kështu që në parim, pa diskutim nuk duhet ketë në vetë sjellja demokratike e ka brenda saj elementin e konsensusit. Ashtu si që thatë ju, në sinceritet, në transparencë mbi të gjitha dhe në raportet e interesave madhore. Nëse flasim pastaj për kulisa dhe interesa që shkojnë jo tek publiku, por tek karriera personale, politike e qoftë kryeministit, qoftë kryetarit të opozitës, pastaj ato quhen pazar dhe nuk janë konsensus politik në interes shoqëror dhe unë nuk do të isha kur në pjesë apo fasad apo mbulesë e këtyre kulisave që i përcidhen opinionit publik me retorikën e konsensusit edhe të bashkëpunimit, por nga ana tjetër nuk i shërbejnë fare interesit publik, përkundrazi në terma afatmesëm ato e minojnë interesin publik. Gjithë, Prezidenti Shani, unë të falenderoj dhe njërë që ishe pjesë e emisionit në gjesit. Falenderit juve për ftesën dhe punën mbarë sot. Mirë, shikues të nderuar, këtu kemi përfunduar edhe emisionin për ditën e sotme. Në fakt jam i detyruar për shkak kohës që mbylljen ta bëj vetëm. Gjithsesi, jemi nesër në 7:05.